Miksoni një limon dhe një lugë vaj ulliri dhe përdoreni deri në fund të jetës tuaj. Ja nga çfarë do t'ju ndihmojë kjo përzierje fuqishme? Kjo përzierje fuqishme me këto dy përbërës do t'ju ndihmojë të pastroni trupin tuaj nga të gjitha toksinat e dëmshme. Do të ndiheni të freskët dhe plot energji. Shumë njerëz në mbar botën e përdorin këtë përzierje që në kohët e lashta. Po, ata e kanë përdorur atë për të trajtuar dhe parandaluar shumë probleme të ndryshme shëndetësore. Vaji ulliri u quajt ari lëngshëm nga grekët dhe romakët, të cilët i vlerësonin shumë dobitë e tij. Shumë ekspert pohojnë se vaji ulliri duhet të jetë një element thelbësor në dietën tonë të përditshme. Dhe kur është fjala për limonin, ky frut super i shëndetshëm është i pasur me lëndë ushqyese të shëndetshme, vitamina, antioksidant dhe mund të ofrojë shumë përfitime shëndetësore. Ju mund të përdorni këtë kombinim të fuqishëm për të trajtuar dhe parandaluar shumë probleme shëndetësore si kapsllëku. Sipas ekspertëve, nëse kombinoni vajin e ullirit me limon, ju do të arrini një lubrifikant për mukozën e tretjes dhe nga ana tjetër të aktivizoni funksionin e mëlçisë dhe fshikësës së tëmthit. Ky ilaç i thjesht por jashtëzakonisht efektiv na mbron nga brenda, duke vepruar si një antioksidant i fuqishëm që mund të qafë toksinat, të pastrojë dhe të kujdeset për trupin tuaj. E gjithë kjo aktivizon tretjen dhe ndihmon në eliminimin e gjithçkaje që ne nuk kemi nevojë. Problemet kardiovaskulare. Vaji i ullirit është i ngarkuar me acide yndyrore, të cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishme për trupin ton, për të riaktivizuar qarkullimin dhe për të hequr kolesterolin e tepër të keq. Ky kombinim gjithashtu ka veti të fuqishme shëruese që do të thotë se është shumë i dobishëm kundër problemeve kardiovaskulare, problemet reumatike. Ky kombinim super i shëndetshëm ka veti të fuqishme antiinflamatore. Kjo do të thotë se nëse konsumoni këtë kombinim çdo ditë në stomakun bosh, kjo do t'ju ndihmojë në lehtësimin e dhimbjeve. Pirja e një përzierje të limonit dhe vajit ullirit me ujin, një orë përpara se të hahet mëngjesi, mund të ndihmojë në detoksifikimin e fshikësës së tëmthit, mëlçisë dhe veshkave.